Agjencia për Refugjat e Kombeve të Bashkuara, UNHCR, njoftoi këtë të njëjtën se kishte rënë dakord me Italinë për të monitoruar 3 muajt e parë zbatimin e marrëveshjes për emigrantët mes vendit tonë e shtetit fqinj. Njoftimi për të vëzhguar se si marrëveshja do të zbatohet në teren, vjen pasi UNHCR shprehu shqetësime të shumta lidhur me marrëveshjen e Italisë për të shqyrtuar kërkesat e azilit për emigrantët e parregullt në Shqipëri. Agjencia theksoi se kishte rënë dakord të monitorojë zbatimin në mënyrë që të ndihmojë në respektimin e të drejtave dhe dignitetit të personave që janë subjekti marrëveshjes. UNHCR tha se do të këshillojë emigrantët për të drejtën e tyre për të kërkuar azil dhe do të sigurohet që procedura që do të përdoren të jenë me standarde ndërkombëtare dhe rajonale për të drejtat e njeriut, të jenë të drejta dhe të ofrojnë mbrojtje dhe zgjidhje për ata që kanë nevojë për mbrojtje ndërkombëtare. Sipas marrëveshjes 5-vjeçare të arritur mes kryeministrit Rama dhe homologës italiane Meloni, vendi ynë do të strehojë emigrantë që do të shpëtohen në det, teksa Italia me procedurë të përshpejtuar do të shqyrtojë kërkesat e tyre për azil. Dy qendra që tashmë kanë përfunduar së ndërtuari do të financohen dhe menaxhohen nga Italia dhe do të mund të akomodojnë deri në 3000 emigrantë që do të vinë nga shteti fqinj përmes detit.